Studiuesi Lukman Halili, sapo ka botuar në Tiranë në gjuhën Shqipe, studimin e doktoratës së ti, Lëvizja Studentore Shqiptare 1990-1991. Zoti Halili thot se Lëvizja e studentve të Shqipërisë ishte një lëvizje antikomuniste që i arriti synimet e saj. Autori thot në një intervist me kolegun tonë në Tiranë, Iliriana Golli, se mungesa e disidencës politike gjatë diktaturës ndikoj mjaft në rjedhën e më pasme të pluralizmit politik shqiptar. Zotja Lili, urime për botimin në gjuhën shqipe të studimit tuaj mbi lëvizjen studentore shqiptare, a mund të na thoni fillimisht cili ishte qëllimi kryesor dhe përfundimi kryesor i këtij studimi? Qëllimi ishte që të dëshmohet përmes faktografisë ekzistuese, dokumenteve të ndryshme, por edhe literaturës kryesisht të përdorur nga gjermanishtja, që të dëshmohet autenticiteti i lëvizjes studentore, originaliteti i saj, se ishte lëvizja e parë studentore që arriti finalen e saj për mbysjen e regjimit komunist. Do të thotë lëvizja studentore i arriti qëllimit vetë për mbysjen e diktaturës. Aty ishte edhe qëllimi i këtij studimi, dëshmia thjesht e aktivitetit lëvizje studentore që nuk zgjati, si që thuet, 3-4 ditë, po zgjati deri fund marsit 1991, përfundoi me grevën e uris, rënimin e përmendorës diktatorit dhe pastaj lëvizja studentore përfundon me largimin e mira studentëve në egzodin e marsit 1991. Po si e vlerësoni faktin që ndryshe nga shumë lëvizje tjera studentore, lëvizja studentore e Shqipërisë ishte një lëvizje antikomuniste në radhë parë dhe pa ambicie partiake në radhë dytë? Unë i kam përcjellë ngjarjet si që thuhet si dëshmitar okular. Kam qenë atëherë korespondent i Agjencisë Kroate të Lajmeve Hina për Ballkanin me Selinë Sofje të Bullgarisë. Lëvizja studentore shqiptare ishte lëvizja e vetme disidente antikomuniste, jo e vetmja. Në vitin 1970 ishte një lëvizje e këtillë, po ashtu shqiptare, që veproi në kuadër të klubit studentëve shqiptar të Zagrebit, Shkëndija, dhe që ishte gjithashtu me karakter antikomunist. Mund thuhet se lëvizja studentore shqiptare ishte lëvizja e dytë përveç asaj të Zagrebit, po që numerikisht ishte pak më e vogël, dhe shikuar përgjithsisht mund të mbaj epitetin e lëvizjes par antikomuniste që realizoi një qëllim të vetë madhërisëm, lëvizje për shtetin komp. Shqipëria në këto 20-25 vite të tranzicionit dhe të pluralizmit politik ka vuetur shumë nga mungesa e përvojës politike, nga mungesa e politikanëve me përvojë. Shumica e tyre ishin amator nga profesionet e tjera që u përfshin në partitë politike. Është një çështje që Shqipëria nuk ishte disidencë politike, si për shembull në Poloni ku kishte Komiteti për mbrojtjen e punëtorëve që quhej KOR, udhëhiqej nga Jacek Kuroni, Ana Valentinovich Sen dhe ata hodhën si figurë, pastaj në Solidarnoshqit, Solidaritetit, Lev Valensën dhe bën përmbysjen 7-8 vjetë më vonë. Shqipëri të merri diktaturës kishte gropos çfarë do tendence disidente dhe klasa e re politike që erdhi ishte produkt, praktikisht ishte produkt i diktaturës. Prandaj ajo klasë politike si produkt i diktaturës vazhdon edhe sot qeveris me Shqipërinë dhe mendjen e shqiptarëve. Ato ditë studentët e hoqen emrin e Enver Hoxhës nga Universiteti i Tiranës, edhe qytetarët e hoqen monumentin e Enver Hoxhës nga Sheshi Skënderbej. Megjithatë, hija Enver Hoxhës dhe miti i tij ende nuk është rrëzuar në mendjet e shqiptarëve. Pse mendoni se ka ndodhur kjo në gjithë tranzicion të gjatë? Përgjithsisht në të gjitha vendet, në të gjitha shtetet e Europës juglindore, nëse i merrni historikisht i shikoni, tranzicioni zgjat ende. Tranzicioni nuk ka përfunduar dhe nuk do të përfundojë në asnjënin prej këtyre shteteve në Ballkan. Thjesht është çështja e mentalitetit ballkanik. Prandaj tranzicioni do jetë shumë i gjatë. Studentët e dhjetorit në vitin 1991 e demitizuan Enver Hoxhën përgjithsisht, por ai vazhdon të jetoj në, jo vetëm në Shqipëri, po ka edhe në Kosovë. Miti Enver Hoxhës është ende i gjallë dhe duket se do të zgjas shumë shkputja definitive nga ai mit. Si mendoni çfarë duhet bëjë më shumë Shqipëria për të realizuar sa më shpejt dekomunistizimin e shoqërisë?
sa më shumë reforma dhe sa më shumë vetëdijsim politik. Zotë Alili, ju faleminderit për intervistën, urim edhe njëherë për botimin e këtij studimi. Faleminderit a ju, faleminderit shumë.